Πόνο το ταξιαβετσού, νιό προέ, διπλώμαβε και μούνα με προβετσού για το μούι τραμαζόνιτ, ώστε εδώ αδωρίμι με πέσ δερανσίτ μόδε, έτσι ώστε να μόζει. Να μόζει ώστε, άτσι ώστε να τσίσham, μια αυτόρ βέτε μη φάκτ, και αλλά η μαδρούαρ τα ζήτω ομπλυγίμετ, η καμπό φάρς μου τούκ, përveç namazit e ka vequë dhe e ka bo ftesën Resulullojt dhe ka thirë në qelë dhe ati gjatë komunikimit dhe besedën që e kam pas, e ka bo farës namazin. Do më, përveç namazit, asë një obligim nuk është obligu në qelë. Këtë qërat në tokë? Gjitha. Me zëqatë, me agjerin, me haqë, me gjihad, me urdhërimin për të mira, dalimin nga mputeqia, respekt e prindve, farefizit krejt, përveç kjo. Subhanallah. Edhe kjo nuk o dyshim se për i këtu dërshese është diçka shumë e veçantë, e cila kërkohet për neve një kujdes madhë veçantë, ma dje mu me thonë nëse mi për drita, ma shumë prej adhurimeve cira. Për shumë fakte, një ndër to që e kisha shtu pak edhe kisha dhonë rëndësi matë madhe, mi aftonë se i dërgure laut në fund jetës për e mesajëve të fundit, që ja ka dhënë umetit, një ndërto ka qenë edhe namaz. Es salat, o salat, o ma meleket e imanikum. O me të jemë kujdes namazin, ta keni në konsiderat namazin, namazin, dhe ato që i keni në pronë, familjen, izmeqartë, punëtorët, robë dhe kështë dëra. Edhe ndërsa njëri ju, kur do me përcjedhë mesajin që ka peshë rëndësi, ata më shumë të e përqonë momentet e fundit. Sidomos në rast deket, që atër dhe edhe më i sinqirë dhe më serios, edhe nxjerr ata shka i ka për nime. Andaj dhe për këtu, bëhet edhe si obligim për neve se, duhet mi shtu kujdes shumë namazin. E dhënë që ati, muaj Ramazanit, na jep këtë shtyrë, apo të këtë nxitje, që namazin ta kemi pak si mishrum, ta shëqrujme gjithë jetës. Edhe jo rasisht, në Ramazan, jashtë namazëve 5 kohët, është dhe një namazin natës, apo namazin taravijës, që është një dosë pak më e veçantë, krejt të faktë dhe dëshmi dhe argumente në bëjnë me di se, namazin është shumë i rëndësishëm. Bile, kisha pas dëshirë dhe shpërgjërasin që në Ramazan, duhet se këtë i prej neve, nëse do njëri ka ikë, nga neglijenca, pa kujdesia, muzetu të ashtë që namazin kurën e kurës më smelanë. Edhe këta e kisha përmen një dëshmi tjetër, që këtë zotim nëse banë para Allah, ta keshme një farë vendosëmërit qelikt. Si kur se ka thonë një sahabi, ta të nërlidhe me njëre, një sahabi i cili ka qenë Enes ibn Nadir, a i nuk ishë pasmor pjesë në luftën e Bedrit. Edhe pasi që janë këthi ato shok të vetë, miqë të vetë për luftës, duke të regu se si kanë korë sukses, ndima Allahot ka qenë prezent, e kanë po mugjizë e mrekulli, edhe këtë ashtë që kanë ndje keqardhje, që nuk ka marë pjesë me një farë projekti gjigantë, se dhe mos mejdani për me mbrojtë kauzën islamen, derin, qakin dhe pasurien, ma gjithë dhe si se besim të kështu duke me pas këtë qasje, nësi hikë dhe një obligim, dhe një farës, dhe një adhurim i Zotit, duhet me ndje keqardje për ata. Pishman. E kësë, po, një pishman në kështu, sinqert. Edhe kishton një fjallë. E qëtë fjallën, du me përshtat, me sëtë cilën, për sëtë cilën i cili, te tash do shta nuk ka qenë shumë i sinqert dhe serios me namazin, dhe ta thotet njëtën Zotin që ka thonë kësa abijë. Qëka ka thonë këj? Këtu e është e kureshtja, e ka thonë një fjallë. O Zot, nëse ki caktuar, dhe një betej mas luftrës Bedrit, edhe e gjeli ban sabër, o zatë po ta hap besën, kemë për me posë, që ka me bo? Edhe vërtet kështu ka qenë. Pas kësaj Allah ja mundësoj këti sabijut një betej prej betejeve, me të cilën, të regon shok i vetë i ngusht, kër i dërgurë Allah të kishtë e zakon mirështu në resht, para se të dalë me danë, kë nuk e zinë të venë e venë. Duk e ditë sa të besatimin që ka dhonë, e ka posë për një merë, ka posë sinqerë, e ka posë nga loqë, ka zemë, jo deklaratë lavgoje, jo, po e ka posë bashkë për një merë. Edhe për me ka bëtë qudira në beteje, sa që të regojnë,
kur ka fillu, bile para se mi fillu, her pasere i dërguar Allahu t'ia ka tërë vërejtjen. Ka thonë, qetësoju, ndalu, shko kjo jotja që nuk pozet vendi. Thotë, ja, Rasulullah, jam duke nuat erën e xhenetit. Edhe ka marrë pjesë në atë betejë, ka bo aq trimni dhe burni, sa që ka ra dëshmora, Allah e ka ndëru, prej kerameteve që ka ndëru Allah i madhruar, kur ka shku i dërgur Allah i me sahabët, për mi ulumtu shokët e vetë, edhe mi ka apë, edhe mi afal gjenazën, s'kan mujt me etu këtë sahabi, se cilë është, nga goditit e shumëta që ka marrë, edhe nga para, edhe nga mas, përveç motra vetë ka mujt me etu. Thot e ka me etu të molëzë e ftyrë. E, së kjo sahabi të regonë se si për nga mirë Allah të ka tretu këtë sahabi. Thot, kër e voroste dhe varë, u alizoj ajetën që Allah i zbriti, minë el minin e rijalë. Prej besimtare, ka bura. Jo gjdo besimtare, mund me qenë burë. Mirë po, pas të e vazhdo ajetën, që ka tha, minë el minin e rijalë, sadaku ma ahdullah ale, ishin sinqerë dhe besnik në atë zotimin që e banën më arët. Femin hum kada lahbëu, disa për e tyre, e dhanë teste. O kene ju shiru bende, jave kemi gisht, kjo dha teste. Dëshmije për nga më një nësëm, se kja kikate ka pa. A, teskije, si dhe pas kërta më është teskije në Rasullajt, kjo më është me të vetë është konsiderat. Femin hum me jenë të dhirë, disa o ma presin, me ndjek një të rrugë, o ma bedelu të dila, edhe nuk kanë bë dhe një ndryshim, apo dhe një lakim, presa i besatimit. E të njëtën, kam dëshirë si mi baftes të gjithve, këtu dhe nuk e pashet vetën, që t'i apë mi besën, banëm t'jemi besnik me namazën. Që pasi që është Ramazani, ase si më të nëjike namazën, se me të vërtet, është një virësi dhe bereqet i madhë. Po, që ne shëtë, elhamdulillah, në Ramazan, që që gjamija t'i kemi fol të mbushëra. A më të qysh mas Ramazanit, bashkë kam vërrejtën, të qysh pak sote. Zbe. Ditën e parë, të bajromit, pak ma pak, ditën ma pak, masane, a petë këthej, të qysh, gjder ka ftyra treja mas Ramazanit, që më besi, a më nuk është më që përqin qaj numri që o konë. Me të vërtit, kjo këshila jote dhe intervenimit është bashkë në vendin e dur që me pas kujdes edhe na u gjallartë, që mi këshivu gjematin që mas Ramazanit, qatë dhurat Ramazanit që kanë marë namazin, pra, me rujt, me mbrojtat, me edhe me praktiku edhe mas e mujtë bekun të Ramazanit. Allah i gjenet e bëfta gjë, Zotë i Razikov, një këshivu shumë me vend edhe që thonë me na përkujtu me diçka që është shumë të rëndësishme edhe me kuptu se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, sikur që e përmende që më na shumë përshtypje, të edhe në shpirtin e ka pas galin në masit. Edhe pse për nga meri Allah, të Allah, inshallah, kur këtu metë se danë dhe se reagojnë nga falja e në masit. Amin, amin, ja Rabbi. Zotë Razikov, të Allah gjenet. Allah ndërë, të Allah e kënaq për të misionet. Amin. Vapra në oftë mundë dhe sakrificën. Amin, amin, Zotë. Takosh më hajrimit mira. Amin, amin.